kam rënë për zoti kryetar, kam rënë për 5 minuta më kryetar. Okay. Zoti kryetar, zonja zotri, deputet, sot po kërkohet miratohet një kontratë për një koncesionar 3 pa garë, pa procedurë dhe pa ligj. Në një situatë jashtëzakonisht vështirë në cilën po kalon vendi. Dhe unë dua ta filloj me një lutje në radh parë për ju, zoti kryetar, meqen se jeni një deputet me shumë eksperiencë dhe shumë i matur në drejtimin e politikës shqiptare dhe të kuvendit. Jam 100% dakord me fjalët që ju mbajtën në fillim kësaj seance, kur thatë që ne nuk jemi zotër të këtij vendi dhe duhet jemi të kujdesshëm me liritë politike dhe liritë ekonomike të qytetarëve që përfaqësojmë. Në rast se do t'i qëndrojmë këtyre fjalëve, do t'ju lutesha sot fillimisht që mos ta votojmë këtë kontratë, t'i japim kohë vetes, t'i japim kohë gjithë aktorëve shtetëror për të bërë analizën më të mirë të mundshme, sepse ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë. Jemi një forcë qendrës majt dhe nuk kemi asnjë tagër, asnjë majorancë dhe asnjë kuvend i Shqipërisë që të burgosim të ardhmen e gjeneratës së re. Ne nuk kemi asnjë tagër, zoti kryetar dhe zotrinje zonja deputet, për të marrë vendime për 30 vitet e ardhshme. Ne na duhet një strategji zhvillimi për detin. Kujtoj vitin 2009, konventën tonë si Parti Socialiste, kur pret zoga e në atë kohë aleat me ne, mbajti një zotim në emër të koalicionit tonë për të pasur një strategji për vijën bregdetare, ku të gjithë, sepse është pronë e përbashkët. Në komunizëm, deti ishte i pashfrytzuar. Sot jetojmë kapitalizëm dhe duhet që tjetë një pronësi në pronësi të përbashkët, ku çdo kush duhet a di se çfarë ndodh me vijën bregdetare, sa porte mund ndërtohen, çfarë cilësie duhet kënë këto porte, me çfarë sigurie duhet ekzistojnë këto porte, e kështu me radhë. Po kështu, në këtë kuvend, kam folur disa herë për përqendrimin e pasurisë në një rreth vicios njerëzish. Dhe çfarë po synohet me këtë kontratë? Po synohet me këtë kontratë që portit i hidrokarbureve t'i ndryshohet në thelb objekti. Nuk ka nevojë të jesh prokuror, gjyqtar, avokat, jurist, mjafton të kesh bërë leksionin numër 1 në drejt civile për të kuptuar që thelbi i kontratës është objekti. Dhe minimalisht ne sot duhet kishim këtu një projekt fizibiliteti. Aq më tepër kur këto shërbime i ofron porti Durrësit. Unë jam njëri që besoj të idealet e qendrës majt dhe e dua publiken, dhe nuk kemi pse t'ja marrim porti Durrësit dhe t'ja hapim privatit. Nuk kemi pse ARSH-ja të nxjerr tenderin 5.5 milion euro për t'i quar edhe rrugën privatit. Nuk kemi pse të paguajmë taksa shqiptarët e zakonshëm këtij vendi dhe të gjithë ne për të quar atje postën policore, për të quar atje doganierin, për të bërë kontrollin sanitar dhe fitosanitar. Në rast se doni t'ja jepni privatit, fare mirë le ta bëj investimin privati. Çfarë fiton shoqëria me këtë gjë? Çfarë fitojnë fëmijët tan me këtë gjë? Çfarë duan të bëjmë? Duan të bëjmë një realitet si Dërmiu dhe Palasa? Nuk i kuptojmë ne gabimet tona, ku një grush të pasur i jetojnë në mënyrë ekskluzive dhe nga taksat tona shkon rruga, atje shkon energjia, shkon uji. Unë kam respekt për kapitalin, i heq kapelen çdo biznesmeni ndershëm shqiptar. Por ne duhet ndajmë me oligarkin. Oligarkia është një problem shqetësues në gjitha vendet e botës. Dhe niveli penetrimit në politik dallon nga fuqia dhe forcia e institucioneve. Duhet ta përballojmë këtë realitet. Nuk duhet bëhemi si Partia Demokratike, që ditën vajton dhe natën i shkel syrin oligarkëve duke i vënë gjoba. Po nuk kemi pse t'i japim bonus as presidentit Republikës, që dali si garant i mbrojtjes të publikës. Interesin e publikës duhet ta mbrojmë ne, zoti kryetar. Ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë. Ne jemi Partia e Progresistëve dhe Demokratëve Shqiptar. Ne jemi partia që na kanë votuar në 2013-ën dhe kemi ardhur me një program këtë kuvend dhe kemi thënë do t'i anullojmë koncesionet. Kemi thënë që po keq përdoret pasuria. Ilir Beqa shkruan dhe thotë që kush jemi ne që po mbajmë peng të ardhmen e trinjve. Ktu është momenti për ta vërtetuar, zoti kryetar. Ktu është momenti për mos shkuar një kapitalizëm grabiçar, ku në politik njerëzit qëndrojnë vetëm për favore dhe ku oligarkët e shpërthejnë politikën. Pse kemi futë me procedurë për shpejtuar? Për 30 ditë, për 30 ditë nuk bëhet një studim shkencor, për 30 ditë ne s'kemi mundësi të shërbejmë njerëzve, qytetarve, atyre që kemi kthyer shpinën.
dhe për 30 ditë ne vendosemi gjithë dispozicion një praktike. Ju lutem lini edhe 1 minutë. Ju a kërkoj. Lutem, s'ka asnjë sekond për asnjërin, domos. Mund të bëjmë preshtin për asnjërin, sepse pastaj kompromentojmë gjithë seancën.